Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit. Flasim pak për pjesën ndoshta teknike të procesit, sa i lehtë, sa i realizueshëm është nëse do të shkohet drejt asaj që thuhet lista të hapura, duke ditur se numrimi, administrimi i procesit ka qenë një problem i madh gjatë gjithë këtyre viteve në Shqipëri. Është e vërtetë që ka vështirësi, por në radhë parë të mendojmë ose të shtrohet pyetja, a do janë lista të hapura apo gjysë të hapura? Se nga diskutimet që bëhen janë lista gjysë të hapura, do thot 30% janë të mbyllura dhe 60% janë të hapura. Kështu që nuk mund të flasim as për lista të mbyllura, as për lista të hapura, por për lista gjysë të hapura. Bëhet fjalë shumë pastaj sepse listat e hapura japin mundësi elektoratit për të zgjedhë, por edhe këtu është një pikë pyetje e madhe sepse nëse mbyllin 33% e listës dhe hapet 66% e listës, po themi maksimum dy forca politike kryesore mund të kalojnë 33%-shin dhe në zgjedhje, dhe kështu që elektorati tjetër nuk i ngel për zgjedhje asnjë gjë, po edhe këtyre dy forcave kryesore në rastin më të mirë që mund shkojnë afër 50%-shit, i ngelet me zgjedh 15% ose 17% të listës. Do të thotë të listës në përgjithësi, po listës në përgjithësi. Nëse futemi në rajone të veçanta, për shembull si funksionon kjo, futem, që ta kenë pak më të qartë qytetarët. Nëse futem në rajone të veçanta, për shembull në ato zonat që shumica e qarqeve, se ne kemi 12 qarqe, shumica e qarqeve janë nga 6 deri në 8 deputet ose nga 12 deri në 14 deputet. Në këto qarqe maksimumi për të zgjedh në ato që janë me 6 deri në 8 ose 9 deputet, kemë zgjedh vetëm një mandat. Elektorati mund të zgjidhë një mandat, por të këto dy forcat kryesore politike, se të forcat tjera politike nuk mund zgjidhë asnjë mandat. Qytetarët mund të zgjidhin vetëm një deputet, mund të përcaktojnë në listat e PD-s edhe të PS-s. PS-s, nëse forcat tjera nuk mund të përcaktojnë asnjë deputet sepse asnjëherë s'i ka kaluar asnjëherë 30%. Ndërsa në qarqet që janë me mandate më shumë nga 12 deri në 14 mandate, mund të zgjidhin maksimumi 2 kandidat për deputet. Kështu që nuk i ngjel edhe elektoratit në diçka për të zgjedhur. Pastaj nëse hapen lista, çfarë vështirësish ka? Administrata zgjedhore në radh të parë përgatit procesin, e menaxhon procesin dhe pastaj administron procesin zgjedhor. Do të thotë ka tre faza shumë të rëndësishme. Unë mendoj që vështirëson shumë procesin zgjedhor hapja listave në këtë momente, kur tensionet politike të forcave politike janë të skajshme, sepse për të menaxhuar një proces administrata zgjedhore dhe për të realizuar standardet e kërkuara dhe për të cilësuar ose për të qenë procesi i lirë dhe demokratik, në radhë parë duhet një vullnet i qeverisë, një vullnet politik i qeverisë për të pasur zgjedhje të lira dhe demokratike, duhet një vullnet i forcave politike konkurruese, pastaj janë organet e tjera listë zbatuese dhe në fund është administrata zgjedhore që marrin përgjegjësi për administrimin e zgjedhjeve, jo për zgjedhjet lira dhe demokratike. Këto i kanë këto ato që i cilësoa më përpara. Kështu që edhe administratën e vështërëson shumë, e vështërëson procesin shumë, sepse do ketë një luftë edhe mërna forcave politike, partit politike nuk do të kenë një program dhe elektorati nuk do shofi një program të sakt forcave politike, por do ketë programe nga gjithë kandidatet. Një luftë mes kandidatëve. Një luftë mes kandidatësh. Njëkohësisht, këta kandidat mund të kenë dhe mundësi abuzimi shumë atë mëdhaja, mundësi korruptimi, po themi korruptim zgjedhor në kuptimin e blerjes votave të mbështetjes nga të fortit, nga të pasurit, nga grupet kriminale. Të shqetësim fakt e ka shprehur dhe zoti Gjiknuri. Dhe kështu që është vërteta, është vështirësohet shumë procesi zgjedhor, pastaj dhe nxjerrja e rezultatit do jetë më vështirë. Por mbi të gjitha, nëse do bëhen të ndryshime me lista të hapura dhe pa koalicione, do të ketë dhe ndryshime tjera në ligjet e kodit zgjedhor, në nenet e kodit zgjedhor. Dhe përfundimisht unë mendoj që cenohet shumë ose hedhet nerë marrëveshja që u miratua dje. Pra ju mendoni se preket marrëveshja nëse miratohen këto ndryshime që ka paralajmëruar majoranca? Pa diskutim që preket. Pa diskutim, preken disa nene të kodit zgjedhor. Njëkohësisht i ngushtohet edhe mundësia me zgjedh elektoratit shqiptar, sepse aty është ose në kodin aktual zgjedhor dhe në tryezën është miraturën tre subjekte, për tre subjekte zgjedhore voton elektorati, për koalicione zgjedhore,
për partit politike dhe për kandidat pavarë, nërsa tani hiqen koalicionet zgjedhore. Unë mendoj, disa ekspert që kanë dalë ose analist që, ose dhe politikan, flitet se po u hapen listat nuk mund të ketë koalicione dhe vështërsohet fleta votimit, ose do ketë shumë fletë votimi, me që janë mbi 60 parti ose 100 parti që konkurojnë. E vërtetë është krejt ndryshe, edhe në qofë se hapen listat mund të ketë koalicione zgjedhore, dhe se cilja parti mund konkurojnë brenda një koalicioni. Koalicion zgjedhor do thotë që dy ose më shumë parti marrin një vendim për të konkuruar bashkë. Por nuk votohet me emra, edhe pse të hapen listat. Listat fletë të votimit nuk kanë emra, kanë vetëm partitë dhe kanë numra. Sipas qarqeve, domethënë do kemi 12 fletë votimi, sigurisht kemi pas edhe më përpara, por nuk i kemi me emra. Sikur kanë qenë listat e mbyllura, që nuk ishin të shënuara në fletën e votimit. Pra në fletën e votimit që sepse tani domethënë të gjithë vetëm flasin, po askush nuk e sqaron. Nuk ka hyrë thellësi. Si do të jetë, e marrim sikur kjo do të realizohet. Si do të jetë fleta e votimit? Do të kenë dy fletë votimi? Jo, do kemi një fletë votimi, për mendimin tim. Realizohet me një fletë votimi. Do të thotë nëse marrim qarkun e Tiranës me 34 deputet. Do ketë partit politike konkurruse, ose koalicionet, në radhë parë vendosin koalicionet, pasaj partit, pasaj në fund janë kandidatë të pavarë. Dhe aty vendosin vetëm numra, nuk vendosin emra. Për shembull, ka 34 deputet Tirana, vendosin 34 numra. Merret vendim, ose bëhet ligj që të votohet për një kandidat, ose për 5 kandidat, votohet për një kandidat, dhe në 34 numra që janë aty, unë votoj një forcë politike, X, dhe pastaj rrethoj edhe numrin që dua, nuk e du numrin 1, as numrin 2, po e du numrin 10, numrin 12, numrin 30. Po, por unë nuk e di se nuk kam emër aty përpara që ta shoh se kë dua, thjesht vetëm numër. Atëherë, qytetarët duhet të mbajnë mend edhe 34 numra që i korrespondojnë kandidatit. Ata dhe mund të mbajnë mend, por çdo qendër votimi duhet merret vendim nga administrata zgjedhore që çdo qendër votimi duhet të ketë afishuar sipas forcave politike gjithë emrat në listat e zgjedhjeve. Për jashtë, jo në të. Për jashtë, për jashtë. Po edhe mund t'i ketë, edhe mund t'i ketë aty, në tavolin nuk ka, të dhome fshef, nuk ka asi problem. Sigur i ka Kosova, për shumë. Por Kosova ka një votim ndryshe, sepse nuk e ka proporcional rajonal, po ka kombëtar. Dhe edhe aty, vetëm është fleta votimit dhe numrët. Vetëm rrethon numrin dhe forcën politike që do. Shu që nuk ka vështërësi, edhe koalicionet nuk e vështërësojnë fletën e votimit. Kur vjen puna ke numrimi, ai numri që i korespondon emrit mund të ndryshoj lehtësisht, të shkoj një numri tjetër, për shumë, se në Shqipëri ka ndodhur që votat kalojnë. Unë mendoj që nuk mund të ndryshojnë, që ose banë shanimit të mënë si shduhet, rrëthimit të mënë si shduhet, si kur të rrëthojsh, edhe forca politike mund të ndryshojnë pasajse, edhe të forcen politike një numër rrëthon atë, vetëm numërin rrëthon, ose kuadratin. Nërsa këtu vetëm numërin rrëthon edhe. Po, edhe një sjarim tjetër, se jemi pak shumë të paqartë, do më thënë. Është fleta me emrin e partive, kemi një me 34, po si ndahen këto lista e emrave, kush është e PD-s, kush është lista e PS-s? Po, sepse aji, në gjatë votimit, ka rrëthua, do më thënë, ka bërë me shenjë një forcën politike. Dhe kësaj forcë politike i korrespondon numri. Sepse nuk ka votu për forca tjera politike. Atër, unë votoj për forcën politike X me numër 10, atje këm rrëthua ose këm votu për numër 30. Dhe kësaj forcë politike, unë shof listat, atër Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ose Komisioni Zonal, shef listat. Jo, e kuptoj, po ku shkon ke qendra e votimit, tek dhoma e fshehtë? Pra, unë kam një list me emrat. Po, edhe me numra. Pak në teknikalitetë, po thjesht që njerëzit do ta kuptojnë. Por në këtë list ka edhe numra. Numrat janë mbrapa. Janë mbrapa. Mbrapa. Mund të jenë mbrapa, mund të jenë si vendosin komisioni që në një në një letër, domethënë, nuk është se janë në dy letra të ndarë. Në një fletë votimi. Në një fletë votimi. Unë kam dëgjuar shumë ekspert ose edhe specialist që mendohet që do të jenë 60 fletë aty, do të jetë vështirë, të jetë shumë vështirë. Po të bëhet me koalicione, ku di unë, por nuk ka vështirësi, asi vështirësisë, nuk e përjashton edhe lista hapër koalicion. Por ka shumë diskutime në fakt që qëllimi është thjesht për të hequr koalicionet, nuk është për hapin e listave, se si që thatë edhe ju, qytetarve i bie të zjedhin në rastin më të mirë dy kandidat. Në rastin më të mirë të këto qarqe që kanë shumë mandate, po themi shumë, nga 12 dhe në 14, maksimumi i takon me zjedh maksimumi 2, në rastin më të mirë. Dhe në rastin
veçantë themi vetëm PD-ja, PS-ja mund të kalojnë 33%, se si kalë, se kanë kaluar asnjë herë në këto zgjedhje, paktën në zgjedhjet e mëparshme se kanë kaluar forca tjera politike mbi 30%. Po, duket pak e çuditshme pse gjithë ky ngut për të bërë këtë gjë kur prapë qytetarët në fakt nuk do të zgjedhin asgjë nga lista fituese. Vërtet është se këto janë probleme politike dhe ne edhe kemi edhe kohën e shkurtë dhe mos nuk më takon që të hyj te problemet politike. Janë këto janë probleme teknike që diskutuam, por unë mendoj që mendimi im të paktën është që nuk do të miratohen këto. Mendoj, nuk do të miratohen. Në radhë të parë që hidhet nërë ai konsensus i, po themi, që është për krah dhe është mirë prit nga komunitetin ndërkombëtar, nga organizma shumë të rëndësishëm, që merret edhe me proceset e zgjedhore dhe me problemet e tjera, qoftë Këshilli i Europës, Bashkimi Evropian, Departamenti i Shtetit, trupet diplomatik që mori pjesë, domethënë, dhe aktualisht asistoi në atë marrëveshje. Problemi i dytë që mendoj që është shumë e ngushtë, ndryshimet kushtetuese brenda një jave dhe hapja e listave, do të thotë pa u bën një ekspertizë e që të ulen ekspertët dhe diskutojnë, është shumë e ngushtë dhe besoj që nuk do kalojnë. E treta është një konsensus shumë i cungur, nga një konsensus i gjerë që ka qenë në tryezën politike e Këshillit Politik, të kalojmë tash ndryshimet kushtetuese me një bazë shumë të cunguar, pa një pjesëmarrje masive, sa pa një ashtu, mendoj që përse i kjo nuk do të ndodhin. Dhe fundit, dhe shumë e rëndësishme është që ai parlament nuk mund të përfaqësoj vullnetin të paktën e 50% të elektoratit shqiptar që është opozita bashkuar, se këtu është kështu është rezultati i zgjedhjeve të fundit të paktën. Kështu që mendoj që nuk mund të kaloj, por mund diskutohet në tavolinë e Këshillit Teknik, mund diskutohet për zgjedhjet e tjera, jo për këtë zgjedhje. Për zgjedhjet e tjera pastaj është një kohë mjaftueshme për të marrë një vendim të tillë. Por dhe në praktikën në praktikat e mira proceseve zgjedhore, është i rekomandim që të paktën pas 2 vjetëve të fundit që do zgjedhet, nuk mund të ketë ndryshime në kodin zgjedhor. Neve tani kemi ndryshuar diku, po themi sa mujnë maksimumi zgjedhjet do jenë nga 15 prilli 15 maj, sepse është nga shtu edhe periudha zgjedhore. Kështu që besoj që nuk mund të ketë ndryshime. Faleminderit shumë që ishe sot me ne, të uroj ditë mbarë. Faleminderit për ju.